Jam Derin Bytyçi, student në Fakultetin e Arteve, drejtimi i pikturë. Talenti, abide nuk kam ungu, po talenti im është zbulu mas pori në shkullë fillore. Arsimtari im, Fatër Mazrej, ku akon i pori që ka besu që në muna më mirë me artë. Dhe jam shumë abide në falenderu spitina që më ka shtu më mirë mua me pikturën. Si fëmi në shkollë fillore kena vizat, ma shumë nuk kena merë me pikturë, po kena merë me skicat ndryshme, vizatimet ndryshme, portretet ndryshme. Dhe ajë gjithmonë ka dëshiru abiden që puna, më mështimu me punu sa ma shumë edhe më merë me qëtë sen. Si fëmi, gjithmonë e ku menu që ona muna më merë me artë, po këm posë edhe shumë ndra tjera. Po, mas shumë t'i kom vendosë kër unë e taman, abedin, kom menu që mëna më mirë me pikturën. Që atëherë unë e kom vendosë që dëna më mirë me artë. Përdori disa teknika, si që teknikat e vizatimit, teknika akrilik, vaj, mëna me përdori dhe me thonë se cilën të teknikë pavarësisht që shlipët puna. Punoj me ngjyrat akrilë, do më thonë punoj ma shumë portrete, pejsoje, natyrat qita. Tu punu, tu avancu halë ma shumë. Kërë një morë në fakultet të orteve, nuk është që këmë posë nëjfar punët mirë ose nëjfar seni shumë që më thonë wow, diqka. Po me avancim me pikturim gjatë tonë kuës, këto në ateleju në fakultetit që kena bo. Dhe me thonë ku më avancu shumë a shumë se si shumë konë fillen. Piktura dhe skulptura janë artë. Dhe artë e shtrijet bozat në dryshme, po në me ndosë më mirë me pikturë puna që mua e ndje pak ma shumë puna në gjyra, puna sene, një formë për shumë të njërit. Muna me po shumë a shumë të ajë nëse përdori në gjyra, se so nëse përdori diçka si skulptura që është. E inspirona të njerë që levizin për shumë të portretet. Portretet e njerëzve më bojnë përshtypje shumë edhe zdoherë e mojnë men abiden pikturën e tina që shka me dalë në piktur të në. Piktura Bobit që ja më përgushtu atina është njëna që nështë ta me thonë ka morë ku 2 javë ose 3. E du shumë si pikturë që krej ndijen atë që ka e këm posë të ojë këm shprej, abiden taman që ashtë të që shduhet në ashtë ta që edhe puna prindit. Ka dollë një pikturë e mirë, po në ashtë ta kësha mund me bo halo ma mirë, abiden se piktura së përfundë në kërë. Unë e këm kry gjimnozin në Malishev, në gjimnozin Hamdi Berisha, në drejtimin atyruar. Dhe u këmë në ashtë ta pak ma ndryshe për mu, që më merë me artë puna që shkincat natyrore dhe orti dalujnë ka gjashumë. Po më bështjetin e familje se kom posë gjithë mund, veçanarisht motrës tem. Momentet më të këqia një pikturit, muna me thonë, janë atëherë kër një piktur dërzohet. Pikturit zbëmë dërzu asë njëherë, këtu në fakultet të ortev ko talenta shumë të mëdhaj që kanë ordë me kurse, senë. Nështë ta kanë posë edhe një plus ma shumë se one, po puna që është komponu one, besoj që ka bo ma vidin mos më vrejtë shumë mungesa e kurseve, mungesa e shkollave të ortit që kanë kona ta shumë sa në tjera. Nështë ta e kësha vequ ma shumë, se është punimi porë që këmë bona herë në pëllhur si për tretë, në djenja s'ka i këmë posë të ojë këmë shprej, në është ta ma shumë se në krejt punime tjera përvec Bobit. Pas përfundimit fakultetit orte, qëllimi jam është që pikturat e minja, puna jame, jo vetëm Kosovë, por edhe në është ta me thonë edhe në event tjetër të butës, puna me hapë në ekspozit, në i diqka, që me mujtë me avancu pak më shumë.